takojnë Zotit të gjithësisë. Pranoni përshëndetjet e mia kudo që jeni. Unë jam plotësisht e lirë nga e kaluara ime. Nuk kam ndjekur qafe shqetësimet negative dhe kërkisuese që mi kanë mbajtur. Dhe ato nuk më kontrollojnë mua më. Unë kam jetuar të falë dhe liroj të gjithë në jetën time. Tani të gjithë janë mirë dhe të lumtur, gjithashtu e unë. Nuk kam pse të pëlqej të tjerëve, sepse unë jam e pëlqyeshme në gjithçka që unë bëj. Tani unë liroj të gjitha zhgënjimet, ditën, përveci dhe pamjen që kisha mbledhur në jetën time. Unë tani kam shpërndar të gjitha imazhet dhe qëndrimet negative të vetvetes. Dhe unë tani dua të vlerësoj veten time. Çfarë do pengesa që më kërkon kultura time nuk ekziston më. Pasi që keni punuar përmes mendimeve negative, që keni bllokuar energjinë tuaj, ju tani mund të shëroni humbjen dhe pakmesi që njerëzit tjerë ju kanë sjellë në jetë. Tani falni dhe lireni gjërat të shkojnë. Filloni duke marrë një copë letër dhe shkruani një listë me emrat e njerëzve që mendoni se ju kanë shkaktuar në të kaluarën, që nuk të kanë trajtuar mirë, ose kanë qenë të padrejtë me ju, ose ju thyen e gjëra të tjera. Në secili temë shkruani çfarë ju bën, çfarë ju bëri. Tani mbyllni sytë, plotësisht për t'u shlodhur. Imagjinoni qartë secilin person në listë dhe bëni një bisedë të shkurtër me ta. Sigurohuni që të shpjegoni se më parë ata ju kishin menduar listën në një parë minuta, që tani ju jeni gati të falni ata, duke i bekuar dhe duke ju thënë: unë të liroj dhe të fal ty. Ju mund të vazhdoni në jetën tuaj dhe të jeni i lumtur gjithashtu. Ky proces do t'ju lejojë të zhbllokoni energjinë që ka qenë e bllokuar dhe ju lejon juve të përdorni për qëllime më produktive. Kalimi përmes këtij procesi do të ndihmojë për të lehtësuar ngarkesën emocionale që mund ta keni bartur për vite me radhë. Dhe ju ndihmon të filloni procesin e faljes gjithashtu. Pjesa më emocionuese është se efekti juaj u kalohet të tjerëve. Kjo do të thotë që kur ju falni njerëzit e tjerë, edhe kur nuk jeni fare në kontakt me ta, ata në ndërgjegjshëm do të marrin sinjalin tuaj dhe u mundsoni atyre të pastrojnë jetën e tyre. Gjithashtu njëjtë veproni edhe ju. Kërkoni falje njerëzve që ndoshta edhe ju ishit të padrejtë me ta. Krijoni listën dhe vazhdoni si më parë. Kur të keni përfunduar këtë proces, shkruani në fund të listës: unë e kam falur veten time. Unë e shfaqsova veten time nga çdo faj. Pastaj, coptojeni listën dhe heqni qafe atë për të përfunduar procesin. Kërkimi i faljes nga të tjerët po ashtu, falja të tjerëve, falja vetvetes, do të ndihmojë energjinë që ju nevojitet për procese krijuese për qëllimin tuaj në jetë, për ëndrrën tuaj. Lirini kësaj hapësire mendore do t'ju lejojë juve të vizualizoni veten qartë, duke pasur sukses dhe të merrni gjithçka që zemra juaj dëshiron. Unë ju falenderoj që jeni me mua.